Për tregimin e kolegjit Kumbla për Tejmurit, kam përgjigjur disa nga pyetjet për cilat e shoh nevojshme t'ju jap në një këshilla poshtë qarim. Këshilla që zënë vend më mirë kur jepen kështu gojarisht. Cila është teknika e vështrimit nga brenda jashtë e përdorur nga kolegji në tregimet e tij? Kjo është një pyetje e përgjithshme, pra që nuk ka lidhje vetëm me këtë tregim. Kim parasysh që në provim nëse ju bie një fragment nga kolegji, s'e thënë ti të Kumbla, por kjo pyetje vlen për shumë nga tregimet e tij. Këto lloj pyetje është përgjithshme në fakt zakonisht mangët nga hartuesit e tezave, sepse çdo pyetje është e mira të ketë lidhje drejt për drejt me fragmentin. Por nëse bie në provim ka shumë mundësi të shoqërohet me një ilustroni mendimin nga fragmenti ose argumentoni mendimin duke mbështetur në fragment. E pra kjo është një teknikë krejtësisht e re dhe moderne që sjell kolegjin letësinë shqipe. Deri në atë kohë letërsia shqipe përdorte teknikën klasike, jashtë ndodhte ngjarja, subjekti, veprimi dhe këto ndikonin tek personazhi. Ndërsa tek kolegji nuk ka rëndësi ngjarja e jashtme, por mos thënë që shpesh nuk ka fare ngjarje të jashtme ose ajo është e papërfillshme. Tek kolegji ngjarja në thonjza në fakt, ndodh brenda personazhit, në shpirtin, në vetdijen apo nën vetdijen e tij. Objektet e jashtme, qoftë edhe më të rëndomtat, marrin thjesht, domethënë, sipas këndvështrimit apo prietimit të personazhit. E pra ky është këndvështrimi nga brenda jashtë. Nëse pyetja tani shoqërohet me atë ilustron mendimin që tham pak më parë, është e thjeshtë ta ilustroj mendimin me kumbullën. Ajo që ndodh në tregim, ka përzim i murit prej lec gurmollës, nuk është as ngjarje dhe as subjekt në kuptimin klasik të fjalës. Ngjarja e vërtetë për cilën rrëfen tregimi është e brendshme, ndodh në nën vetëdijen e tij, është përjetimi i fëmijërisë. Dhe gjithë objektet e jashtme pastaj marrin tjetër kuptim, një kuptim simbolik të themi, muri, kumbulla, jasemini e merat. Cila mund të jetë arsyeja që tregimi i paraprin një mungesë e heroit kryesor? Vërtet tregimi fillon kështu. Kjo i ndodhi lec gurmollës ndër të para lirimeve vere që erdhi me kaluën Shkodër mbas 10 vjetësh banimit ndër shkolla të përjashtme. Kjo është një nga pyetjet relativisht të thjeshta, por me një kusht ama të kemi kuptuar se tregimi flet për rrizbulimin e fëmijërisë që thelbi tregimit është ky. Nëse kemi kuptuar këtë, nuk është e vështirë të lidhim kohën që është larguar prej vendit me kohën që e ndan nga fëmijëria, që është larguar themi nga fëmijëria. Pra të supozojmë që kjo mungesë 10 vjeçare në përshkollat të jashtme të krijojë në mendjen e lexuesit një atmosferë largësie, largësia nga fëmijëria, pra haresa e fëmijërisë që tani me këtë rikthim pritet ta rikujtojë. Si mund ta shpjegojmë faktin që gjithçka ndodh ka mbarim i zhegu, sa të tjerët fleshin ende, që janë të tjerë në rrafshin simbolik dhe çrolluan zhegu të nxehtës? Kjo është pyetje tipike tre pjesëshe. Pjesë e parë, si mund ta shpjegojmë faktin që gjithçka ndodh ka mbarim i zhegun, sa të tjerët fleshin ende. Pjesë e dytë, që janë të tjerët në rrafshin simbolik dhe pjesë e tretë, çrolluan zhegu të nxehtët. Nëse është pyetje provimi, përgjigjja e saktë për pjesën e parë ka shumë mundësi t'u jepte 2 pikë, ndërsa përgjigjet e dy të tjerave nga 1, pra 4 pikë gjithsej. Do të thënë është nga ato pyetje që kanë goxha peshë në 50 pikët përfundimtare të tekstit. Vetëm eseja kam shumë pikë se kjo 8. Gabimi më i zakonshëm që bëjmë në provim është ky. Lexojmë pyetjen me kujdes, e kuptojmë dhe fillojmë të shkruajmë përgjigjen. Shkruajmë saktë përgjigjen e pjesës së parë, ndoshta edhe të së dytës dhe pjesën e tretë harrojmë fare. Dhe kjo arrit pse? Sepse gjatë kohës provimit, le të themi, kemi kohë të kufizuar dhe emocion të madh. Të kuptuash me presioni kohës dhe emocioni bashkë, por të pafalshme ama. E dim që më parë që kështu do të jetë, atëherë pse të mos i marrim masat? Kush na ndalon të nënvizojmë tre pjesët e pyetjes? Ndoshta edhe ti shnojmë gjitur me 1 2 3. Asnjë korrigjues nuk t'i ul pikën nëse ke shënime të tilla në flet. Ta keni nga të garantuar nga eksperjenca personale këtë. Por do t'i ula mand se ke harruar pa i përgjigjur ndonjëherës prej pyetjeve. E pra, përderisa është një pyetje me shumë pikë, t'i japim rëndësinë e dur dhe analizës saj. Nëse e kuptojmë dhe dim t'i japim përgjigje pjesë së parë ose nën pyetjes së parë, atëherë automatikisht dim t'u përgjigjim edhe dy nën pyetjeve të tjera. Si mund ta shpjegojmë faktin që gjithçka ndodh ka mbarim i zhegun sa të tjerët fleshin ende? Realisht që lec gurmolla të gjej kohën të zbresë në kopsht dhe të kapërcej mure, pra të bëj veprime fëmijësh, duhet të jetë i vetëm, pra duhet të ketë shpëtuar vëmendjes dhe mikpritjes famshme shqiptare, asaj që kujton se nderon mikun e huaj duke i ndenjur vazhdimisht afër dhe duke mos e lënë për asnjë minutë vetë. E keni parasysh turp mbeti miku vetë shko bëj shoqëri, ha? E pra realisht duhet të jetë koha e gjumit të drekës dhe të tjerë të flenë që lecit gjej mundsinë të zbresë në kopsht. Por nga ana tjetër, që lecit ka përzej mure, të bëj si fëmijë, duhet të harojë që është bërë burr tashmë dhe nuk i ka lezet. Pra, vetëdia që është burr duhet të jetë e përgjumur, e topitur, që instinktet e fëmijërisë të dalin pa pengese, ta bëjnë cilët si fëmijë pa i ardhur turp prej vetes. E pra, pasi ta kemi kuptuar dhe ti kemi dhënë përgjigje në pyetjes së parë, thuaj se u kemi dhënë përgjigje edhe dy në pyetjeve të tjera. Që janë të tjerët në rrafshin simbolik? Fjalët kyçe këtu janë rrafshi simbolik, ha?
realisht të tjerët janë kushërinë të lecit dhe po të mos kapin fjalët kyçe, këtë përgjigje do të japim. Por në një rafsh simbolik të tjerët janë vetëdia e njeriut, të rregullat, normat e shoqërisë që e detyrojnë të sillet si i rritur, sepse është i rritur, që e bëjnë të turpërohet nëse padashur bën ndonjë veprim prej fëmijës. Që rol luan zhegu të nxehtët? Zhegu e vapa krijojnë kushtet e përshtatshme që të tjerët, thonjza, të flenë që vetëdia e lecit të mos jetë aq vigjilente dhe kështu fëmia e lecit të shfaqet pa pengesë. Që ndryshim ka kopshti nga pylli, kopshti në nësëdajs dhe kopshti plakës si pyll. Pyetja në duke është e thjeshtë. Vështirësia që ndronë atëse për të dhe një përgjigje duhet vëmë në punë fantazin dhe dëshirën tonë, sepse gjithë tjetër këtë bazojmë nuk kemi. Në kopshtin e regull të nënës të dajës dhe kopshtin si pyll të plakës ta përfytyrojmë si pasqyrim figurativ të vetdijes, në vetdijes, duhet ose të kemi fantazit shfrenuar ose të kemi mësuar përmend çka ka thënë mësuesi në klasë. Të kemi parasysh që kopshti i plakës nuk quhet ndonjëherë pyll në tregim, por përshkrimi i tij na ngjan me pyll ose na sjell ndërmend pyllin. Një kopësht shumë më i hapët se ai i dajave, jo me vullaj të mjellum si ai i dajave, pra jo me parcela, por të tanë bare i dendur me lanë, dritë e diellit me zim depërton. E prap ky përshkrim na jep një vend natyror të egër ku nuk ka vendor njeriu dhe bën dukshëm kontrast me kopshtin e nënës të dajës me parcela të rregulluara të mbjella nga dora e njeriu. Kjo është e thjeshtë për të kuptuar sepse ka mjaft material ilustrues në tregim. E vështirë është të lidhësh konceptin e kopshtit dhe pyllit me natyrën njerëzore, me vetdijen, me nën vetdijen e tij. Pra, kopshti, natyra njerëzore e zbutur, vetdia, pylli, natyra njerëzore spontane, pa kufi, nën vetdia. Është e vështirë dhe spekulative, sepse në fakt spekulojmë kur e themi këtë. Pra, kur barazojmë kopshtin me vetdijen dhe pyllin, kopshtin e plakës me nën vetdijen. Kolegji vet nuk na thotë gjë konkretisht në tregim. Cili është kuptimi figurativ i murit dhe i kumbullës? Muri dhe kumbulla janë dy konceptet bazë të tregimit, ha? Ne dimë që muri dhe kumbulla kanë qenë prezente në faza të ndryshme të jetës së Leci Gurmollës. Këtë të paktën ai thot tregimi. Ata kanë qenë aty kur Leci ka qenë fëmijë dhe janë aty dhe tani që ai është i rritur. Dim gjithashtu që kur ishte fëmijë Leci ka prezente shpesh dhe pa problem murin për të ngrënë ato kumbullat e famshme. Ajo që na bën përshtypje është se tani që është rritur, është bërë dy herë sa muri, stepet para ti nguron ta ka përxej, thua se ndërkohë është rritur muri, jo Leci. Sa do të tingëlloj si shaka, kjo është pika që na jep të gatshme përgjigjen. Leci fëmijë e ka përxente murin, Leci i rritur ka vështirësi ta ka përxej, ndërkohë që duhet ndodhte e kundërta. Pra muri nuk ka thjesht kuptimin e parë të një ndërtimi me llaçe, gur. Muri për lecin fëmijë nuk ishte pengesë, muri për lecin e rritur është pengesë. Për lecin fëmijë nuk ekzistojnë norma morale të tipit është turp të rish majmureve si fëmijë, sepse është fëmijë apo të tipit është turp të hash kumbullat e botës. Për lecin e rritur këto norma morale janë bazat që rregullojnë jetën e tij. Pra duket qartë se muri në mënyrë figurative mund të përfshijë rregullat e normat sociale, morale, etike, pra simbolizon muret e forta të arsyes, muret shoqërore, normat e saj. Ndërkohë që dëshira për kumbulla ka mbetur pa ajo, në mos me egrë, pra joshja prej të ndaluarës, prej normave të shoqërisë.